Çdo njeri bën përpjekje për ta ekspozu shumë vetveten, dhe ekspozimi I tepërt I bën dëm njeriut, e lëndon njeriun, e shkatërron, sikur që edhe harxhon shumë shpejt njeriun. Por ajo që e prish më së shumti shpirtin e njeriut është dëshira për të dukur I mirë. Në vend që të jetë I mirë, ai bën përpjekje maksimale me u paraqitën I mirë. Dashurit e mi, Ramazanin që e lam dhe kjo ditë gjumaje na thot që ne duhet të bëjmë përpjekje maksimale për të qenë të mirë, jo vetëm sa për të dukun të mirë. Kjo dukja është duke e lëndu faktorin njeri shumë, sikur që është edhe duke ja dhënë një orientim jo stabil, jo serioz dhe jo të kompletum njeriut.